Një përmbledhje të shpejtë me disa fjalit vogla. Partia Demokratike që në 2013-ën, do më thënë, ka marrë një tatpjet shumë të madhe, që do të thotë. Dureqa e Berishës formalisht dhe qëndrimi i ti, do më thënë, si pronari Partisë Demokratike, dhe 2017-a, largimi i Bashës do të ishte imediat. Partia Demokratike sot është pasqyra se si është gatuar në gjithë këto vite dhe nuk duket çudi fare pjesa e rrahjeve, sharjeve, ofendimeve dhe kushdo që i del kundër kryetarit do hajda jak se e kemi bërë dhe ne për Berishën kur e ka lypur nevoja. Shpresoj e penduar. Po, rini ka qenë ajo. Tani po të them diçka tjetër. Nëse ringritja e Partisë Demokratike dhe opozitës është emergjencë kombëtare. Nuk i shërben vetëm opozitës, po i shërben gjithë shqiptarëve dhe patjetër që duhet kemi një opozitë fort për të pasur një majorantë përgjeshme. Ringritja e opozitës dhe Partisë Demokratike, partisë më të madhe opozitare në vend, nuk bëhet me Berishën dhe Bashën. A ka shpresa apo s'ka shpresa? Shpresa e vetme është që të grihen forume, të jetë kushti panegocueshëm për ata njerëz cilët janë aty që Sali Berisha dhe Lulzim Basha mos kenë ndikim në zgjedhjen e kryetarit të ri. Nëse duan ta ngrenë Partinë Demokratike, nëse duan ta mbajnë peng i këtyre dy individëve, se na është bërë faktor dhe Gazbardi tani është për të qeshur. Po pse është për të qeshur? Gazbardi është ka qenë personazh i rëndësishëm në gjithë kohë. Gazbardi ka qenë një personazh i cili ka qenë një djalë i ri pa ambicie, pa asnjë lloj gjëje, e vuri Lulzim Basha aty se nuk i prishte punë askujt, dhe sot që flasim është radhitur në krahun e Berishës, që nuk e thot, patjetër, nuk si u vu, nuk thash se çfarë do të pondo. Janë vënë shumë partitë. Dhe sot është radhitur krahun e Berishës dhe gjithë loja e Gazbardit dhe atij grupi deputetëve që po bëhet tani është për të çuar atë grup deputetësh drejt foltores, sepse është e vetmja mënyrë për ta futur përsëri Sali Berishën në lojë. Sali Berisha doli nga loja pasi ndërkombëtarët e nxorën në Ngrada, u fut me foltore në dështoj bashkë me Ilir Metën në zgjedhje dhe është mundësia e fundit e Berishës për ta mbajtur në lojë dhe në politikë, është që lojën që po bën Gazbardi dhe grupi i deputetëve për ta mbajtur të karikuar. Sa do funksionojë kjo gjë dhe Gazi dhe doktori e din shumë mirë që nuk do funksionojë, sepse për sa kohë do kemi ndikimin e Sali Berishës dhe një manikin Sali Berishës në krye të PD-s, Partia Demokratike nuk vjen kurrë në pushtet. Zgjedhjet e 2005-s do fitojmë përsëri nga socialistët, 2025-s do fitojmë prapë nga socialistët dhe 2027-s prapë nga socialistët dhe se po shkojmë shumë larg tek pjesa e vite, urojmë që të jemi shëndoshë mirë, po them që për sa kohë kemi këtë PD, për sa kohë kemi këtë lloj organizimi, për sa kohë kemi këtë lloj fryme, Rama do rrinë pushtet, do mbretërojnë pushtet dhe nuk ka asgjë që rrezon nga pushteti përveç Zotit të Madh.